Shqipëria registron shifra bum në numër në turistave që vizitojnë vëndin, e konfirmon publikimi Instat, i cili në raport mbi strukturat akomoduese për muajnë maj të këti viti, registron një rritje prej 38% të vizitorve krasuar me të njëtën periut të vitit të kaluar. Jam 52% më shumë se sa vjetë, vizitorët nga e gjithë bota që kanë zjedhur Shqiprin për të kaluar pushimet verore. Kanë qënë gjithse i gati 110.000 vizitor të huaj të registruar vetëm në muajnë majtë të këti viti, 7% e totalit të pushuesve, nga të cilë 30% ishin nga e gjithë bota. Ata kanë zjedhur desinacionet e jugut dhe të bregdetit, të cilët janë rritur masivist krasuar me vitin e kaluar me 98.5%. Edhe numri pushuesve shqiptarë është rritur me gati 20%, të cilët vazhdojnë të kalojnë pushime në Shqipëri. Një risi për këtë vit janë dhe hapsirat për kampingje, qadra dhe rullot argëtimi, të cilën nga 108 vizitor në maj të vitit të kaluar, janë rritur me mbi 3.000 vizitor gjithsej. Risia shënon një trend të ri për strukturat akomoduese të vëndit, një kërkes relativisht ndryshën nga tradicionalja. Festivalet e ndryshme në bregdet kanë zidru këtë trend pushimesh, kresish nga të rinë që zjedin të qëndrojnë në qadra dhe kampingje për një eksperiencë argëtuese dhe ekonomike.